Kur të muhabeti plako, na duhet në makinë se kena lënë nam, për zotë, ka gjithë të. E di çfarë duhet ne? Ha. Një fiksi i golfit këtu plak. Jo, Është mreti. Pa e Ore, ore vajza më e bukur ti, në pak. Jo, krahaso Volkswagen me Benz. Më them ne na duhet i Benz o plak. Ore, ky është mreti më. Një bi Benz tjetër dhe shih çe bëj goca po. Çak çak çak. Do ishi t'jepja pak makinë. Oh, pse? Makina jote kjo? Oh, në më fal, e? E, cuna, ka ikur koha kur i blinin makinat gocat, tani i blen gocat makina. E, Oh, po ku e ke blerë ti këtë? Te Carvago.com, aty ku blen çdo lloj makine me çdo lloj çmimi edhe procedurën e blerjes e bën direkt online. Po hecë, po se vat kush ja ka dhënë si makinë, do jetë me defekte, do Rrezik se ke kontrollu fare. Po, është e vërtet, nuk i kam bërë asnjë kontroll sepse Carvago.com i bën vetë kontrollet me ekspertët e vetë të makinave. Okej. Nëse unë po ikim, mirupafshim. E, shikoj, lëm nam, për zotin. Futu te Carvago.com edhe na gjeni një makinë aty son. Ja, Na tani. fliqi goca. Se u. ishte Carvago.com. Carvago.